Një ditë për parandeshjes së fundit të kampionatit të futbollit ka folur trajneri i ekipit të Teutës, Edi Martini, I cili u shprehur që jemi të mobilizuar në maksimum që të dalim nga kjo ndeshje kampion. Është ndeshja e fundit të kampionatit dhe ky kampionat ka qenë I jashtëzakonshëm, ka qenë një kampionat që një javë ke pa vetin vend parë, dy javë vend parë, pastaj dy javë vend dytë, tretë erdhi fundi dhe jemi të mobilizuar maksimum që dalim nga kjo ndeshje kampion. Një ndeshje që në letër duket e lehtë, u shpreh drejtuesi I Teutës, skuadrës që ditën e nesërmen do të luajë me Apolonin. Është një ndeshje që ne duhet të përgatitemi për gjithë skenaret, edhe për luajtjen e nervave, edhe për shpejtësinë e lojës, edhe për arritjen e golit. Është një ndeshje që në letër duket e lehtë, por ne duhet I bëjmë ysmetit dhe të trajtojmë si një ndeshje sikur po luajmë karshi një ekipit që jemi direkt për medalje për titull, kështu që neglizhenca këtu është nuk ekziston. Një hap larg titullit, trajneri Edi Martini nuk e ka fshehur sigurinë për shpalljen e Teutës kampion. Kam bindjen që lojtarët nesër do të jenë më të angazhuar se kur. Normalisht jemi një hap përpara ekipeve tjera, jemi një hap përpara afër titullit. Gjithsesi nesër mendet për të parë.